të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Sot duket vërtet sikur është e diel, sepse nuk e di a keni vënë re, me siguri e keni vënë re, që nga ngritja e çmimeve shumë njerëz kanë vendosur të vrasin veten në mënyrë sociale. Domethënë kanë vendosur të mos jenë më njerëz. Kanë vendosur të mos përdorin me makina, të mos dalin rrugëve, e ku diun se çfarë. Pra po jetojmë një botë më të mirë, meqense jemi më të varfër ndoshta. On nuk e dini se u bën nëse ka kuptim për ju kjo lloj logjike. Por prap me sa duket akoma se kemi prekur fundin. Dhe ngjarja më fundi është ngjarja që çmimet rriten dhe pa kush e vërtmendën që në kontroll të këtyre çmimeve janë ata që duhet ishin fakt njerëzit që duhet ishin përgjegjës. Pra kompanitë vet kontrollojnë dhe çmimin dhe nuk e di nëse ka një botë, një kapitalizëm më të egër se ky. Nuk e di ç'do na tregojnë tjetër më shumë se sa kaq. Gjithsesi, duke qenë se sot është një si biçim e diele kështu si e vonuar, kështu ngjan paktën edhe në rrugët e Tiranës. Ky dielli po pasaj që është diell kështu i një dite me zhek të madh gushti. Dhe ne po përpiqemi të bëjmë sikur nuk i njohim dhe nuk i dimë të hallet që janë rrethojnë. Do ta filloj me një këngë që është me rastin e ditës së baballarëve. Është dita e baballarëve ishte dje, ndoshta do ndalem pak më shumë për të folur, sepse është shumë interesante të shohim pak babain shqiptar. Çfarë do thotë jesh baba në Shqipëri? Është një moment i këngës, kënga është First We Take Manhattan nga Joe Cocker. Unë kur dëgjoj këtë këngë më vjen parasysh parada e këtyre modeleve kockë lëkurë. Shpeshherë, do të thonë një periudhë e shkurtër modelingu, një periudhë e gjatë prostitucioni elitar, e ku diun se çfarë, dhe baballarë dhe shkret që kujtojnë që gocat e tyre po ecin përpara, po brenda këngës ka një kështu një si mlef ndaj gjithë kësaj bote të showbizit, sidomos të modelingut, dhe ka një varg aty ku autori thot, Leonard Cohen thot, është dita e babait, por askush nuk është i lumtur. Mbas publicitetit, më thot DJ Wizii, do dëgjojmë këngën First We Take Manhattan, nuk është nga Leonard Cohen, e kemi në versionin e Joe Cocker, dhe pasaj do lëshohemi pak në ca tirada dhe ca përsiatje në lidhje me babain shqiptar. Se ishte dita e baballarëve dje dhe askush nuk ishte i lumtur, dita e baballarëve në Shqipëri, duket se nuk ekziston fare si koncept. Sepse çfarë është babai në Shqipëri, DJ Wiz? Përveç se ai që sjell lekët në shtëpi. Dhe nëse babai nuk sjell lekët në shtëpi, nuk është më baba, domethënë i bie drejta për qenë baba. Dhe kjo gjë ndodh në një vend si ky që mundësia për të çuar lekë në shtëpi dhe për të mbajtur familjen në një standard jetese të do thosha unë të mirë, të pranueshëm për shoqërinë e sotme, është shumë e vogël. Pra e bie që baballarët vërtet në Shqipëri janë vetëm një grusht njerëzish, gjithë pjesa tjetër janë baballar potencial që mund të janë riprodhuar, por nuk arrin dot të luajnë rolin e babait siç e kërkon shoqëria shqiptare. Unë vetëm fakt kam menduar gjithmonë që baba do thotë ose roli i babait është të mësojë të ecësh drejt. Por po të shohësh që një nga librat më të shitur në këtë vend është Babai i pasur dhe Babai i varfër. Atëherë të kap vërtet një shqetësim për të kuptuar çfarë roli duhet të ketë babai në këtë lloj shoqërie. Me sa kuptoj unë, shumë njerëz do donin që babai ose t'u lindte para, ose të paktën t'i mësoj se si të bëjmë para. Dhe më duket një rol shumë i reduktuar kjo roli i babait në një shoqëri si kjo. Babai është i pari që hadrun në fakt. Domthonë kur vjen puna për të dhunuar dhe për të shtypur, në vendet e punës ai që dhunohet dhe që shtypet është gjithmonë babai. Është gjithmonë një burr tjetër në këtë vend që mund ta rrah, mund ta godas, mund ta poshtëroj, mund ta pushoj nga puna, mund t'i bëj çfarë do lloj gjëje babait tën, sepse ka çik akses më shumë të pushtet. Dhe si ndjen gjitha qindra dhe ndoshta mijëra baballarë, të cilët nuk janë dot baballarë që i mësojnë kalamajve që ecin me kokën lart. Kështu që është një shoqëri që unë mendoj, pavarësisht se burrat kanë shumë probleme në këtë vend dhe një pjesë e madhe probleme vjen prej tyre, po mendoj që qenia realisht më e vujtur në këtë vend është babai, dhe nuk po flas për babain e këtyre, domethënë këtyre po themi VIP-ave, që nuk e dini se mund të quhen VIP, po gjithë këtyre njerëzve që na kanë mbushur Instagramet apo na shpërfaqen si elita e re, pinjollët e re, elita e re shqiptare, thjesht sepse janë fëmijët e prindërve të pasur,
Unë nuk besoj se ata janë modeli në fakt i fëmijës dhe unë nuk besoj që babai i tyre është modeli i babait. Por për fat keq, ky është i vetmi model që na ofrohet sot. Kështu që ja qaj hallin të gjithë atyre që janë baballar dhe do doin të ishin baballar ashtu siç duhet në një vend që i thot vetëm sa lek ke sjell sot. So dhe lek. Fëmia që pret te dera dhe thot, "Çam ke sjell?" Do në përpara se ta puthet, edhe puthja është me kondicionim, me kusht. Çam ke sjell? Do po nuk e ke sjell një gjë, nuk të puth. Dhe në fund-fundi është, ndërkohë që ti mund punosh nga 2-3 punë për të plotësuar nevojat e familjes, ti gjithmonë ai huaj që vjen në për shtëpi, domethënë se ç'është një burrë, një xhaxhi që vjen vërdallën për shtëpi. Një burrë në tentativën për qen baba. Pa folur pasaj për dramat e tjera, që duhet jesh babai i këtyre fëmijëve të sotëm, që duhet jesh babai i këtyre vajzave që në pamundësi të pasurit, një babai të pasur, zgjedhin ku diun prostitucionin, herë elitar, herë jo elitar. Ku diun të gjitha kërkojnë pasaj një baba me para që ti mbaj si i dashur. Dhe nuk e di se si mund ndjehet një baba i kësaj natyre, ndoshta ku diun me atë që dëgjojmë, ti e çon vajzën në shkollë, në qytet studenti, duke menduar që do marr shkollë. Ajo po kërkon një tartë, në fakt po kupton që shkolla se hep dhe kërkon të një baba tjetër. Në një marrëdhënie seksuale dhe nuk e di se si mund ndjehesh ti si baba, domethënë. Kjo është një dramë e madhe këtij vendi dhe ndoshta duhet fillojmë ta rehabilitojmë rolin e babait, po kush do ta bëjë o DJ? Quiz. Kush mund ta rehabilitoj babain shqiptar që të ketë edhe ai shkreti një fest, edhe të ketë krenarinë vet për të quajtur baba? Çfarë kemi tani? Muzik? Muzik për shplarje. Këta ishin Villagers, këta ishin fakt ky është një, për të qenë sinqert, është nga Dublini. Dublinez, O'Brien, Connor, diçka e tillë, me këto emrat irlandez, është i vetmi antar i grupit që është praktikisht grupi i tij, është një projekt kur thuhet i tij. Por mua më pëlqen shumë për se ka një don ky miksi i një muzike indie me pak folk, edhe me pak spërkat i rock, ka filluar të pëlqen shumë. Gjë që nuk është gjë e mirë DJ Wiz, sepse bie që nuk ulem dot më don kur njeriu fillon të dëgjojë një muzikë caktuar që nuk përputhet me shijet e përgjithshme të popullsisë, nuk ulet dot më në kafe për të pirë. Sepse gjithmonë do përballet me tmerre muzikore. Do të thënë, në çdo kafe që ulem jam unë edhe banakeri në luftë nervash. Do të thënë, do më përzër ai mua nga lokali apo do arrij unë deri në fund ta duroj muzikën e tij shpivur, e them edhe kafen e bër shushkeleshko, edhe ta mbaroj si burrat aty. Nuk e di. Ndërkohë që jemi në muhabet burrash, kush është burri më i fortë i Shqipërisë që shkon deri në mes të Kievit? Kryeministri dhe Spiropalin. Pra dy burra ka Shqipëria, kryeministrin dhe Spiropalin. Jo, tre kanë edhe Abazovicin. Pra tre burra ka Shqipëria, ta të tre që vajtën në dhe bën 12 orë udhim me tren. Tani sepse Rama kishte nevojshme të shkonte në Kiev, kaq e parëndësishme dhe varfër sa është Shqipëria, nuk mund shpjegohet tjetër përveç se për masat e dia të mëdha globale. Pra e ka të domosdoshme të ndjehet pjesë e ngjarjeve të mëdha globale. Do të flasim pak më vonë 10 arsye për të trembur nga vizita e kryeministrit shqiptar në Kiev. Për momentin po kalojmë tek lajmet e javës kaluar ku nuk mund të ria edhe pse u bë ca ditë, por nuk mund të ria pa përmbledhur mendimin e kolegut tim Florence Zerellari. Të gjitha bëmat ose gjithçka çfarë u shkruajt për vizitën e tre burrave shqiptar në Kiev. Çfarë kemi këtu? 12 orë udhtim me tren kam bër për të mbërritur në Kiev. Live i parkës, kishë arritur akoma dhe media filluan 12 orë, sepse herë e fundit që Rama ka udhëtuar me tren DJ Wiz, me tren ka qenë koha kur me sheu ishte akoma gjallë. Dhe që atëherë ky përveç se avionit edhe mundësisht charter privat, nuk pranon të udhëtoj. Pastaj edhe pamjet ky Don Rama dhe Abazovici të dy, këta që takon me Zelenskin, tani unë nuk e di pse ishte Abazovici atje, po Rama është e sigur që po tenton të dishiste Zelenski të drejtat e blerjes së erdhës. Pse mos e shojnë erdhën në mes të Ukrainës edhe të kuptojnë se ç'është propaganda vërtetë që janë nga rusët. Ndërkohë flitet për modelingun e zonjës Spiropali mes plumbave, thotë këtu Vaniteti, thotë titulli i gazetës, Vaniteti Elisa Spiropalit mes plumbave. Tre kostume kanë ndruar në pakor të vizitës në Kiev. Unë do thoja që nuk është vanitet. Është gabim i madh që është vanitet, është teknik ushtarake. Që armiku të hutohet në rast se ka ndonjë sulm me dron.
Unë do thoja që nderi e donte që ajo do më thënë të mos ndronte veshje, teknika asaj do t'ishte për të mbrojtur kryeministrin. Pra, kur kishte sulm me dron, goditjet i hanin të tjerët për të mbrojtur xhevahirin e politikës shqiptare që është vetëm një. Edhe pse, madje edhe Velia që nga zoti Velia, kryetari i bashkisë që nga ekzaltuar nga takimi i Ramës me Klishkon, pas ka thënë dy peshat e mia të preferuara. Pa dashur të jap atmosferë seksuale kësaj fraze të Veliet, mund të them që shijet e tij për burrat janë shumë të dyshimta. Do thënë, si nuk pati shije ky djalë një herë, domas mirë qytetin që e menderosi, po edhe në kur zgjedh burra për t'i pasur si pesha, i zgjedh, në fakt me Klishkon, po them nga pamja se Klishko krahasuar me gjithë të tjerët është ca si më lart. Ngjarjet e tjera që kanë ndodhur javën e kaluar, gazetat filluan të spekulojnë, gazetat, mediat, portalet. Çfarë po thurin Meta dhe Berisha? Darkoj së bashku në Azerbajxhan. Tashi që të mendosh që po thurin diçka dhe nuk e thurnin dot këtu, po ç'të them, domethënë që kur kanë ndaluar këto qese plastike tashi mbas ata po thurin torba për pazar ku diun. Po besoj që gjithçka që kanë bërë aty mund ta kishin bërë shumë mirë edhe në Shqipëri, aq më tepër si njerëz si tjetri, nuk duan t'ia dinë për gratë. Pra, nuk kanë pse kanë merak nga ndërhyrjet e grave. Kokainë në durrës, e fshehur në mishpule dhe e ambalazhuar me Dragon Ball. Jap se jam bërë vegetarian DJ Wiz dhe jap se do lëdhe Dragon Ballin. Mungesa morgjeve, një morg për në Shqipëri pas kemi tashmë një morg për 1 milion banor. Lajmi mirë këtu është që kemi akoma 1 milion këtu brenda Shqipërisë. Unë kam idenë që kemi rënë në 1 milion nga kjo ikja masive. Dhe kemi një milion nga ne DJ Wiz, pas kemi një morg. Tashi është e vërtetë që kemi nga një lounge bar për 10 veta. Dhe unë do isha shumë që të investojmë dhe lounge baret i kthejmë në morgje. Aq më tepër që siç dihet, ta vrasit me pagesë përgjithësi në për lounge bar i bën ata atentatet. Kështu që mund ta kishim, pse mos jetë edhe lounge edhe morg. Ndodh atentati fap morgu ngjitur aty. Kaq. Kishim gjëra të leta ka ndodhur javën e kaluar. Do të thonë drog etj etj. Shkëputemi nga atmosfera e zymt e Ramës, Spiropalit, Abazovicit dhe Kievit, rikthehemi tek muzika. Do t'ju lëshojmë një nga këngëtarët më mbas apo para reklamave, si e kemi, apo jemi para reklama tash. Jemi në rregull thotë DJ Wizii. Para reklama, do ju lëshojmë një nga muzikantët më simpatik, më original të videot të fundit në Itali. Është një farë burri që quhet Achille Lauro. Për pak dish bëra një batutë të poshtër, se jemi kështu çiksi. Domethënë kur thash një lajmet burri, po nejse. Achille Lauro, një personazh i jashtëzakonshëm. Kjo kënga më çon dhe besoj do ju çojë dhe juve në vitin 1990. Atë kujtohen La Busha DJ Wiz. Kam përshtypjen që kanë ardhur edhe në Tiranë një herë. Donë, e vetme gjë e mirë që prodhuan, duket, shpresoj të mos i ngatroj. Për vetëm gjë e mirë që prodhuan në paratë e piramidave është që sodhën labushin. Që do e kenë larë në para. Të shkretën. Onë të shkretët, ku du ishin ja dy. Një burrë dhe një grua. Ky Achille Lauro ka rimarë këngën e tyre dhe ka risjell, po ka një atmosferë të viteve 90. Një atmosferë që duke gjem do tani dhe ka një dramë shumë të madha brënda këngës e këti është një nevojë për dashuruar, domethënë është nevoja e njeriu që të dashurojë dhe frika se nuk duhet të bjerë dashuri. Është realiteti i onipërditshëm DJ Wiz. A nuk takon për ditë ti burra dhe meshkuj që nuk duan të bjerë dashuri, do nduan të shfryjnë seksualisht edhe, po nuk duan të kenë bën. Sidomos kur janë dhe të martuar, po edhe kur janë të martuar nuk duan të bin trëmben. Ndërkohë që nga ana tjetër kemi vajza të cilat po vdesin që të bjerë dashuri para kanë kuptuar që është një nuk luhet, do është një lojë që nuk luhet. Pra dashuria është një monedh, është një lloj paraje, të cilën nuk ta merr njeri. Domethënë është si të kesh një kartë monedh false në xhep. Kështu që të gjithë ruhen nga dashuria, vetëm kur e han. Dhe më ka thënë njëherë që një nga këta mjeshtra shumë, ku diun, i martuar një tre herë ai, ku diun, ndërkohë me dhjetra të dashura dashnore, ku diun, çka quhen, dhe thoshte vetëm një gjë duhet të kesh kujdes, mos bjerë dashuri. Edhe është më duket sikur është kthyer në mantrën e kohëve moderne, mos bjerë dashuri. Edhe po bjen të gjorët, bjen të zinj. Penny Lane, tani do t'ju lëshojmë një këngë nga Beatlesat, kemi kohë? Po, Penny Lane, një minutë, thot DJ Wizii, për t'ju prezentuar këtë këngë të Beatlesave, sepse më kishte marrë malli ca për Beatles.
dhe kërkoa në një nga këto këngë që nuk janë shumë të konsumuara dhe më ra zemra tek Penny Lane. Është gjëja dhimbja më e madhe për mua si një njerëz që i do shumë Beatlesat, është që ata nuk e futën këtë këngën, e nxorën njerëz si single dhe nuk e futën tek albumi Sgt. Pepper's, sepse po të ishte edhe kjo aty brenda do ishte pastaj, ai është albumi më i mirë gjithë kohërave, thon, po me këtë këngë brenda do ishte një blind i vërtet. Është një këngë e vitit 1960 e sa, ja ta kërkoj këtu sa është, 1967 po. Është nxjerrë si single dhe është një këngë që ata nuk e kanë kënduar shumë fakt në për live. Po për mua është një nga këngët e tyre më të mira. Dhe pastaj jo po i këndohet një femre, jo ku diun sa femra janë quajtur Penny Lane mas kësaj etj etj, apo gjëra pa pikërcësi apo jo. DJ Wiz. Në fakt nuk ishte një femër, ishte një rrugica e lagjes, po themi. Penny Lane, The Beatles në Top Albania Radio sot nuk është. Dirty Deeds Done Dirt Cheap, një këngë e vitit 1970 e kusur, duket se është 75-76, por mund të jetë edhe më e hershme DJ Wiz. Sepse ishte atëherë bëi rock për vërtetë, do rock makine. Domethënë i vetmi muzikë që vlen për makinë për të dhënë energji edhe për t'i dhënë rrugës pa parë të merret vërdall, është muzika rock e viteve 70. Sipas opinionit tim modest. Tani do të kalojmë tek një ngjarje dramatike e madhe, është vizita e kryeministrit në Kiev. Dhe ne do t'ju themi 7 arsye pse bota duhet të trembet nga vizita e kryeministrit Rama në Kiev. Arsyeja e parë, sepse aroma barutit i ka aktivizuar kryeministrit një pjesë të trurit që ishte e fjetur prej vitesh. Arsyeja e dytë, në çdo takim diplomatik në të ardhmen do thotë e kam porosi nga Zelenski. Pastaj, që sot e tutje i shtov vetes edhe një titull tjetër, general part-time i luftës në Ukrainë. Arsyeja katërt është që Zelenski vetëm i dha dorën dhe nuk njihen pasojat e tillave veprime në egon e kryeministrit. Do gjithçka që sot e tutje do të jetë e panjohur e madhe. Arsyeja pesër se vizita Ramës provoi se turizmi i luftës në Ukrainë është nuk është fare low cost dhe sidomos nuk është i sigurt. Arsyeja 6, muralet me figurën e Mandelës nëpër qytetet e botës, tani do t'i lënë vendin muraleve me Ramën, paguar me fondet e Tirana Youth City. Dhe arsyeja 7 dhe më të mëshmja është që erdhëvja do t'i bashkohet luftës. Luftës mediatike them, sepse një makinë propagande mund të mposhtet vetëm nga një tjetër makinë propagande. Tani ta shohin rusët se ç'do të gjejë. E mbyllim me 7 thagmat e kryeministrit në Kiev, rikthehemi tek muzika. Të rall me një grup indie që janë shumë gazmor edhe do janë shumë high, janë siguran gjithkohon domon të bër. Por se çka një stil të bërit të teksteve që mua më shijon shumë. They Might Be Giants. Kjo është një lloj fjalësh me Stambollin, domon të shkojmë në Stamboll apo të shkojmë në Konstantinopoj. Quhet Stamboll dhe pse nuk quhet më Konstantinopoj etj. E dëgjoni tani në Top Albania Radio. Istanbul, not Constantinople, ju dëgjuat në Top Albania Radio. Tani do t'ju tregoj një vend dhe një popullat, tribu në fakt, të cilët jeton jetën që ne të gjithë do kishim dashur të jetonim, DJ Wiz. Është një vend ku rregulla dhe standardet e lejojnë që një burr të vjedh gruan e një burri tjetër. Pra është e gjitha brenda standardeve dhe askush nuk mërzitet dot. Sepse si më thën, është një lloj si ku diun, është një lloj si televizorit e ne, kjo puna e shkëmbimit, është si hapja televizorit e ne, është kjo puna e shkëmbimit të grave atje. Pak a shumë. Kjo është një kulturë që performohet, do thoja unë, sepse nuk mund të jetë ndryshe përveç se performancë. Nga një tribu në Nigeri. Në Niger, më fal, në Afrikën Perëndimore. Tribua quhet Vudabin, ose keni një kuriozitet të madh. Edhe pse unë jam i sigurt që Fevziu ka qenë ndërkohë atje dhe ka eksploruar sepse ka lënë vrim të botës pa eksploruar. Fevziu bashkë me Batonin, ose këtë pjesën e kësaj botës egzotike po e eksploroi së bashku. Në një moshë pak të thyrë. Atëherë çfarë kemi këtu? Janë një grup islamik çuditërisht, u kanë futur fenë në shekullin e 16. Siç ndodhte atëherë vinin disa hoxhallar ose priftërinj, varë nga përkatësia fetare dhe përçonin fenë tyre në vendet e sapo zbuluara të botës. Kështu që të parët këtu mbritën
muhamedanët edhe u mësuan fen, por nuk arritën dot që t'u heqin këto zakonet që kanë, që është nga cilat më interesanti është ky festivali, një festival që ka edhe një emër që s'po ja them se s'ka rëndësi. Por ky festivali është një paradë mode ku gjithë burrat e fshatit, burrat e tribus, vishen, zbukurohen dhe kalojnë në paradë. I shohin nga dhëmbët, i shohin nga syt, kam përshtypjen që i shohin edhe nga hunda, dhe jo vetëm nga hunda, po edhe nga hunda tjetër, pra i shohin nga gjitha pikpamjet. Dhe një juri grash vendos se kush është burri më i bukur. Dhe burri më i bukur, me sa po kuptoj un, ka të drejtë të zgjedh gruan që do. Pra mund marrë, meqense gratë janë me pakicë, merr dhe nga gratë e të tjerëve. Jo vetëm kaq, po bëjnë edhe një vallëzim shumë sensual, që zgjat relativisht gjatë. Ku gratë, shumica janë të martuara, kërcejnë për të joshur burrat të cilët janë beqar. Dhe në qoftë se arrin ta joshin njërin prej tyre, ai bëhet burr i ri, i bëhet dalje burrit vjetër, të them, një mrekullie vërtet. Një tribu poligame që po jeton në të vërtetë në të ardhmen, sepse unë besoj që shumë shpejt edhe bota jon drejt asaj po shkon. Por unë e DJ Wizii nuk do kemi fatin ta shijojmë. Do ngelemi në prangat e botës tradicionale. Emo DJ Wizii. Si s'na mora e fevziu me batonin dhe ne të dyve, shkonim të eksplorim bashkë këto tribute e Afrikës. Ndoshta do kishin për thënë gjë më shumë. Mund ta kishin lënë ndonjë shenjë në trup. Kuba Libre. E kemi gati? E kemi gati. Një nga albumet më të mira të Zukeros. Sesionet kubane. Është çuditërisht një album shumë i mirë i tij. Pse çka kështu një gjë, një shpirt realisht latin, po kështu me një prekje kështu si europiane. Edhe një nga këngët që është edhe më komerciale, po mua ç'ti bësh, më pëlqen. Kuba Libre e ju e lëshojmë tani. Ju rikujtoj që po e dëgjoni në Sot Nuk Është e Hënë në Top Albania Radio. Ky ishte Marilyn Manson, gjithmonë një knasi, domethënë është sikur merr drog, po pa marr aktualisht drog. Domethënë kur dëgjon Marilyn Manson. Do t'ju flas pak për një ngjarje që na pret të gjithëve, shpresoj, që është kapërcimi nga mosha e mesme në moshën e vërtet të mesme, sa jo. E më tutjeshmja, kur thon kosovarët. Dhe këtë do t'ju a them duke bazuar me një artikull të gjatë dhe shumë simpatik nga Tim Dowling për The Guardian, qoftë se keni lexuar. Ky sapo mbush 60 vjeç dhe ka filluar të reflektojë se çdo thotë do çfarë ndodh mbas 60-tave për njeriu. Gjëja mirë e kohëve e viteve të fundit, e 10 vjeçarëve të fundit është që mosha mesme është të shtrirë. Madje un kam lexuar disa vende që konsiderojnë moshën mesme deri në 65 vjeç tashmë. Nuk e di nëse do ta marrim shumë seriozisht, po un kam dëshirën që ti marr seriozisht këto shtyrjet moshore. Dhe ky zotria ka bër, meqense është në pragun e kësaj moshe, kalimit nga mosha mesme në moshën e më të tutjeshme, ka bër një analizë të gjithë gjërave që nën kupton plakja, po i them. Dhe ka bër një lloj sensi i humori. Dhe ka bër mirë që i ka shkruar sepse vjen një moshë ku njeriu dhe i harron gjërat, kështu që i ka rreshtuar të gjitha gjërat që ka kuptuar. Një nga një, unë do t'ju lexoj në për të ca gjëra, pra do t'ju them disa nga gjërat e këtij. Disa nga vëzhgimet e tij të që i ka bërë me një lloj finese tipike britanike. Mund ta quani njeriu kur shkon një moshë caktuar thotë mendon që është jo vetëm është rritur, por ka një peshë të madhe në kurriz dhe shpesha viteve. Disa e quajnë experience, por nuk besoj thotë që duke pa don shumë njerëz vetëm fakti që kanë vite në kurriz. Nuk besoj që do thot eksperiencë as në zgjuarësi dhe as në arritje njerëzore. Nga ana tjetër, gjëja që ndodh thot është kjo humbja e memorjes, por që nuk është humbje e memorjes, është thjesht truri vendos që sa gjëra është më mirë të mos i mbash mend. Pra shpjeguria e trurit thot. Dhe në fakt kur je 20 vjeç, unë mendoj që ti mban mend gjithë ato gjëra sepse ke shumë pak gjëra, domthonë. Sa gjëra mund të të ndodhur DJ Wiz 20 vjeç? Qameti një e dashur, po të kesh pasur 3, domethënë je një lloj përjashtimi, kur them të dashur me gjithë kuptimet. Çfarë të ka ndodhur tjetër? Ja ca parti, mban mend gjithë të pirat, gjithë kur je bër drukur, kur je bër thumb, mban mend dhe gjithë vendet ku ke vjell, don volla këtu, volla atje, domethënë më bëri keq këmbë, bëri keq ajo. Po kur shkon 60, njeriu harron, nuk harron të pirat caktuar, po njeriu harron edhe ku diun, pushime të tëra për shkak, harron që nga, për shkak nga viti 50 deri në 55 nuk i mban mend fare ku i ke bër pushimet. Ka dhe një gjë, një fenomen që unë kam vërë, që ndodh tek njerëzit që po thyen atë kufirin e 60-tave, që gjithë veprimet që bëjnë i bëjnë me një oh, me një ah, me një buf, me një baf.
kanë gjithmonë një kështu, sikur shlirojnë pak gazra, po i shlirojnë nga sipër. Dhe është diçka tjetër që është që unë tani po kuptoj duke lexuar këtë artikullin që kur ti sheh njerëz që janë plakur, po i ti ke parë që prej shumë vitesh, pra ke i sheh duke u plakur, kur i vren ata, sheh aty brenda një përzierje të këtij njeriu që është i moshuar tani, por ti sheh aty dallojnë edhe elementet të rinisë këtij njeriu. Ama kur një plak, ai është thjesht plak për ty. Do është ka një ndryshim shumë të madh. Mund të jetë të 260 vjeç, por ky i pari që ti e ke njohur prej kohësh ruan diçka për rinisë në sytë tu. Dhe është një gjë që nuk të ndodh me njerëzit që sapo i ke takuar dhe janë të moshuar. Nuk besojnë thot njerëzit që mund të jesh dhe i vjetër dhe i lumtur. Statistika tregon që njeriu është vërtet i lumtur mbas 60-tave. Kjo mosha 40 deri në 60 është një përpëlitje vazhdueshme, një përpëlitje që është e gjitha formave. Vazhdon akoma stresi për shembull, tensioni seksual, dëshira për të pasur konkuista seksuale. Ata që kanë kalamaj, kanë jo vetëm kalamaj, por në këtë moshë kanë kalamaj dhe prindër, pra kur janë moshë mesme, 40 deri në 60. Praktikisht kanë nuk kanë vetëm dy kalamaj dhe dy prindër, por kanë katër kalamaj në kujdesje. Befas mblidhet një varg me punë, detyrime, përgjegjësira të mëdha, mund të kesh stafe nën vete, ku diun se çfarë. Të gjitha stresë komplet panevojshme dhe mbas 60-tave ti kupton që asgjë nga këto nuk ka pikë rëndësie. Edhe fillon njeriu dhe do të thonë dhe po ta vëshërë DJ Wiz ata që bën qef, ja ata që janë mbi të 60-tat. Pra kush çfarë moshe kanë turistët që bredhin sot në për Tiranë? Kryesisht janë të vjetër. Don kanë kohë të bredhin dhe ja xhojnë parat për të bredhur. Kush bën më shumë seks në Tiranë DJ Wiz? Se është vetëm ia fushë domethën ku ke njohuri të thella. Kryesisht moshat mbi, ha? Do thuash ti jo. Moshat mbi 60 vjeç DJ Wiz. Pse do thuash ti? Sepse kanë kohë DJ Wiz. Kanë kohë. Problemi 40 vjeçarëve është që nuk kanë kohë as për seks. Kështu që unë po lexoj këtu që të bësh 60 e kusur nuk është një gjë shumë e rëndë. Ka vetëm një problem vogël që gjithë ata të moshës madhe vdesin të gjithë nga njëta gjë. Dhe nuk është seksi me 18 vjeçare. Është e rënë nga shkallët. Pra të gjithë këta në përgjithësi goditjen finale e marrin nga rrëzimi, o bi nga shkallët, o rrëshqasin në banjo, o rrëshqasin nga trotuari, o ku diun se çfarë. Ka dhe një gjë të mirë kjo puna e 60 vjeçarëve që nuk është si puna jonë që tentojmë të bëjmë nga 10 punë një herë. Një 60 vjeçar e sipër i bën një nga një punë. Madje edhe po ti vësh 10 gra përpara, ai do i bëj të gjitha një nga një. Pra nuk do tentoj ti bëj të 10-ta për njerësh. Dhe për ta mbyllur, çfarë kemi gjë tjetër? Apo janë kokdera këta të moshuarit për një arsye të vetme se mbasi ke mësuar për 60 vjet një gjë, të të vinë të thonë që ke gabim është praktikisht si të ti shumëzon ato 60 vitet me zero. Dhe kjo është arsyeja sepse këmbgulin tek vetja dhe nuk heqin dorë. E mbyllë me këtë kapërcimin e moshave, kemi reklama DJ Wiz apo kemi muzikë? Muzikë thot DJ Wizii. Atëherë do t'ju lëshojmë një grup që është për mua një nga grupet më të mira të rockut për momentin, Arctic Monkeys, por do t'ju lëshojmë një këngë që është kënga e tyre e parë. Dhe ka një energji dhe një ritëm kjo këngë që edhe repisat më të egër nuk arrin dot. Ka dhe momente kështu që sikur repojnë aty. From the Ritz to the Rubble në Top Albania Radio. Kjo është Top Albania Radio. Un jam Koloreto Cukali dhe çdo gjë që them këtu është përgjegjësi ime personale. Dhe si gjithmonë më duhet ju them që çdo inat që keni me programin mos ia shfryni radios. Domethënë nuk ka faj sa marrin këtë rast faj na ka gomari. Do të ritakohemi javën që vjen, por për t'u larguar do t'ju lëshoj një këngë të cilën DJ Wiz javën e kaluar i bëri një padrejtie e preu shumë shpejt DJ Wiz. E kuptoj që s'kishe kohë dhe duhet të vinin lajmet e programeve të tjera, po të presësh Motorhead është ku diun. Si ti presësh thonjt me një gjirpër dhën ku diun. Një prej modeleve më të mira që kemi këtu vërdall. Ace of Spades është nga Motorhead, është një nga ato këngët që kur më rastis ta kem në një vend shpejtësie që mund të jetë motor ose makinë, unë e ngrej gjithmonë maksimum sepse është një këngë, një lloj energjie që duket sikur të ngrej si avion. Unë po ja vë tani me shpresën që ju nuk do shkaktoni aksidente të rënda në rrugët ku jeni. Motorhead, Ace of Spades në Top Albania Radio. Sot nuk është e hënë.